Dursi dhe jo vetëm nuk është ashtu si që duket në rrjetet sociale dhe si që reklamohet. Kështu shprehet për Adrianet, një nga emigrantët e ardhur gjatë këtyre ditëve për të kaluar pushimet pranë të afërmve në qytet. Sipas familjarëve që jetojnë jashtë vendit, Dursi ka probleme të shumta. Të qëndrosh në rradhë pas zbatuarës një rregull dhe duke u rikthyer disa ditë rresht në të njëjtin vend është një nga shqetësimet që shprehin emigrantët. Jam e kënaqur që ka ndryshime, po ka dhe akoma. Çfarë mungon? Mungon shumë gjëra. Shumë keq. Se çfarë mungon? Po të vesh në ku merren kartat e identitetit. Janë njerëzit si në kone në Verogjës kur prisin bilete nga rrethet për të shkuar në Tira. Njëri mbi tjetri, tre ditë rresht. Me gjithë ti me shoqja atje, janë futur në radhë, sa vinë njerëzit këtas? As numër, as policë, as në një... Në një punonjës që të mbajt distancën, as senjuar në një distancën një metra, mi dispjaqe. Në si vetëmi problem? Këtë që kam hasur unë, po them. Edhe pa pas të këtia unë kam shpinë më afer stadiumit. Gjendja alarmante. Këto dy gjera, ato që shikoj se unë ndjek në përmjet internetit nga Italia, Shqipërinë e ndjek çdo ditë, lexoj gjitha gazetat, po them, por nuk janë ato që shikoj. Nuk është e vërtetë ajo që shikoni, është ndryshe. Jo, shumë ndryshe. Rëmuj, rrallë, kaos, kudo në institucione dhe në rrugë. Këto janë pamje që të ofron Dursi gjatë kësaj periudhe, duke bërë që emigrantët dhe jo vetëm të humbasin durimin dhe të mos kenë më dëshirë të rikthehen në vendin e tyre.